është një personazh shumë karakteristik, por mbi gjitha është shumë edhe dashës i madh. Ka jetuar vite të tëra jashtë Kosovës, por që dashurinë e madhe për vendin e ka mbajtur të lidhur me të gjitha zhvillimet këto. Është adhurues i kryeministrit Kurti dhe presidentës Osmani. E këtaj nuk e ka fshehur asnjëherë. Madje veprimet e tij janë befasuese, pasi pas Albin Kurtit, ai vendosi ta bëjë tatu edhe Vjosa Osmanin. Dhe këtë e bën publike ekskluzivisht për Studion A. Fillimisht e ndjekim procesin e realizimit të këtij tatuazhi e më pas kthehemi me të ftuarit në studio. Pra e keni parë shiqën e tani është koha që bashkë me shiqën të jetë edhe bashkëshortja e ti, Shera. Hajde, hajde! Përshëndetje. Shiko, shiko, shiqë, mirë se na jetë dhe. Mirë se gjitha. Përshëndetje dhe mirë se na jetë dhe. Që është kjo befasi? Kjo është një torte për ju, për stafin e ju, urime për kanalin e ju, për gëzoj për punën një emision një qëllu. Sikur me pas nga drejtojrë Vjosa Osmanin. I shola ju shpëllqem. Arbin, në do është me qitë këto. Ani e kosë të ditë lindjën? Urime ditë lindjën për Arbin. Hajde një dhe vazhdojni. Ullune, mirë zë nga keni ardhë, faleminderit shumë që jeni pjesë e emisionit sëtë. Shqiqë. Falemderit edhe që e bone publike për herë të parë tatuazhin e ri. Falemderit, mirë se u gjetëm, falemderit për ftesën. Ullu një dhera ato une. Falemderit. Po e lo këtu e mbajsiren, e ham. Kur dhe një? Mandej. Si kaluat? Mirë, dhe si po kaloni në Kosovë? Mirë, shumë. Shqa që shkoj procesi realizimit tatuazhin? Shumë mirë, më mirë se ka kam mendu. Qka të boni me buvjosën tatu? Po e dëshirat e njëzve në të lojlojshme, une kam pas një dëshirë. Ta takoj presidentin historik i Ibrahim Rugovën, nuk ka mundër për arsijet imi konë kemi jetu jashtë, edhe arë mundësia me taku presidentin Ferizaj para fushatës në Greme, e kemi bërë një fotografi bashkë. Jemi duke i parë fotografit në nërë. Edhe mandej, e na janë mundësia dhe me po presidentin kërë mërë pranoj detyrën e të vari presidentit historik i Ibrahim Rugova, edhe ati nga pranun, mja dhuron një lule, atë lule a dhuroj Shera, dhe ishte e knasi dhe ishte një ditë më të vërtet e historike për ne. Oj, Shera, moj, qysh është për ty me pas Vjosën këto tatuazhe jo ty? Ja, mund ko qëto, pak ma... O, edhe Sherën e pas këta në marë. Po, e kemi marët edhe Sherën normal e kam këto më mrena në shpirt, në gjak në zemër. Lili e mrena në shpirt, në gjak në zemër, edhe ftyrën e Sherës dika, bëne qëtu të zemëra. Vjen koha dhe për Shera. Shera, qysh ka qenë për ty me i bo shica këto tatuazhe? A e ke pranu leta jo? Po, shumë leta këm pranu. Shumë me që. Qysh ka qenë reagimi kur t'ka tregu që po dojnë me e bo fillemisht Albinin e më pas edhe Vjosa Osmanin? Për Albinin e këm ditë,
Si kom e bo, se për men, ka e din ndërku, kom e bo, kom e bo, e për Vjosën e ka vendus me njerë. Shqit, shka është kjo dashuri ka që madhë dhe sa për me i pas edhe në trupin tëndë figurat të tyre? Këto janë veç dëshira e ime me pas në trup, po në shpresoj se Albinin edhe kryeministrin tonë dhe presidentin tonë të mrekullueshme, se unë e quaj edhe Merkeli i Kosovës, e kanë besoj edhe mendoj ashtu unë se kanë më shumë se ofër 70% i Kosovës. Edhe unë vendosa ta baj me po pak a shumë me ndivit në trup të imin pak ma nasi. Une e kom po që jeni shumë atë dhe dashës, edhe a ju ka bo këtë fakt që me dasht ma shumë Kosovën, ideja që jetoni që një kohë të gjatë jashtë Kosovës? Po. Qysh ka qenë për juve me jetu me malin për Kosovën, duke qenë se edoni ka shumë Kosovën? Shira, qysh ka qenë për ty? Na kem jetu shumë atje, edhe s'kena posë dokumenta, tane tonë, na ka shku menjave qysh me ardhë, qysh me jetu këto, vishmi në pushime ma pak. Edhe tashti këna nejtë pak ma shumë këto, shumë mirë shkën. Këna u shmi këto shumë. Si që qysh ka qenë për ty me jetu për me malë të Kosovës? Dhibje modhe, na këna kalu një shumë procese gjatë jetës tonë dhe ka qenë na dhe dashuria shumë e modhe. Dhe është andra jonë dhe besoj dhe është edhe andra gjdo qytetarit Kosovës, që një ditë jo Kosovë të shijet ndryshe, edhe është të shku ndryshe, edhe o konë dhimbje më dhe peslarte me po Kosovën, po tash jemi po atë e po realitetin është mirë, ka gjona dishka që nështë ta nuk janë mirë, po shumë gjona edhe ka të mira këtë në Kosovë. Sa keni shpresë në Albinin edhe në Vjosën? Po në besoj shumë. Ajo, thonja e Albinit, unë nuk bjetoj, unë jetoj edhe atë fuqishëm, edhe unë e besoj fuqishëm se Kosova shumë shpet nuk mund të bënë, se e kam dëgjuar atë emisionin në Advije Morina, ku ishte kjo e përgëzaj përshëndes për këtu ujtë, për kësaj studio, edhe nuk ka shkop magjik qeveria, dhe thashti merë një kohë pak, po gjonat kanë marë në vendurë. Me gjithat, Shira, keni edhe ju shpresë që një ditë do tjetë Kosova, ndështëta dhe sikur vendet përëndimore në cilat ju keni jetu? Shpresë është e forta, mo të takëshyumi me. Tash unë e përdu me undal tek jeta juj përgjësisht, tek a ke pasë ndonjë kontakt me Vjosën, a ke dërgu ndonjë fotografi që ke bo tatuazhin a ju? Jo. Jo. Hajde një mesaj për Vjosën. Këthehu tashojme dhe tatuazhin mirë, ta merë kamera, dhe qka kishë me i thonë Vjosës për këtë veprim që e ke ndërmarë? Unë këtë veprim me përshëndes presidentën tonë të Republikës Kosovës, Vjosa Osmanin Sadriu. E dëshërojmë suksese në 5 vjetorë, në ato afatin 5 vjetorë se a ka një presidenti, po shpesoj edhe më shumë. Na, kur kemi qenë atë ditë e varë i presidenti Trogova, e kemi dhuru një lule, edhe ati burri prindonim do këtë emrin, asi u itit kjoj lule. Shpresoj se presidentja do t'i u it, do t'i jep shpres kësoj rinije, këti popli, kësoj generate, që ta përkrasë e ka thonë në fushata, kam qenë disa fushata, se kur nuk do t'jullon vetë. Unë besoj fuqishëm se presidentja nuk nale vetëm kur, presidentit dhe dëshërujmë shëndet, suksese, edhe mos në harë. Sa beson që do të ndihet krenare kur të shehve primin cilin e këndërmarë? Besoj se një të krenare, shumë.